që mund t'ju dalësh ndim, kur fillove? Fillova prej vitit kaluar, domethënë tash. Kush ishte i pari? Ai marrësh kush ishte i pari? Një vjet ka qenë një djalë, po s'm kujtohet emri. Konfidencialiteti është. Ka lidhje emri, po veç ka qenë e kujton ti? Po po e kujtoj, e kujtoj. E kujtoj po. Si u bë puna? Çfarë kishte nevojë? Ka qenë shumë interesant se ai pat një problem me ankth, me depresion dhe stres, edhe është shumë interesant që e reagimet të asnjë person nuk janë të njëjta. Edhe po, një gjatë përbashkët kanë shumica që e shohin dritën. E shohin një dritë fortë dhe jo bojnë sytë, kështu sone me dritë punoj. O shë e drita hynore, që e drita për cilës ne e kemi priardhjen, për ti dush kogja me punu, për me arrit, me kanalizu qatë energji. E që ajo shë dhurata apo dhuntia që ta e pa e naltë. O ta jep, o s'ta jep. Femna nuk mundet me kohë nashta shtatë zone, ose është ose s'është. Nashta s'ka. S'ka nashta. Adem, edhe e ka pas një moment, që është veç boni kështu, adem ta shka u botha dritë shumë e fort, ta shmirë është puna. Se dhe në momentin që ju manifestohet, që ajo dritë, ajo dëshmën që nuk ka problem mu, adem. Se zakonisht, deri te problemi vjen për shkak të errësirës, a? Do kur bllokohet do një pikë energjetike, vërtet ka kaplu errësira. Na jem qenje dritës, shpirti jonë është dritë. Edhe aty ku ka terë, është veç mungesë e dritës, edhe çka dush me botë, është me eliminu energji negative, me ja pak dritë në qatë venë, me këthy që shokon, edhe gjithë shka i kthehet normalitetit. Tani, shoqëria jonë, ku është? Shumë njerëz janë me terapia, me hapa, me shumë edhimsh, me qëtë shumë njerëz kam probleme. Qëtë shumë njerëz janë të marë, janë në terapi që unë nuk kom ujtë me besu. Unë personalisht për veti që 10 vjetë asë një hapërdhin të kresë se kom marë. Me qëto masi i lavdove ti në fillim, qëto du me janë i sash me qelë me pi për shnet, e këtë jetën du me pi për lezet. Si gjithë qka e re, nga shoqëria në një farë mënyre nuk akceptohet me njëherë. Por neve është e re, se bota ka jetës. Po flasë për ne, po flasë për ty ishte e re. Si të pritën në fillim? Më tregu drejtë, Resulën nuk e kom pas asni problem kështu saj për këtë perceptimit, adin. Unë njerëzve mundon, am ju dhonë sama shumë informacion që është e mundon, edhe ju kalëzaj që ti mbi gjitha dush me besu në Zotin, me kuon pjesmarës në proces edhe me besu mu. Nëse pak ki dyshime, ma mirë mësaj dhe heqë, mësaj gjithë pare pa lidhje. Kjo është e para. E dyta është që, e kom thonë edhe në televizion, edhe gjithë njerit që më tretë privatisht, i thëmë, e informojë du më thonë për shërbimet, qysh e tek, edhe në fundi thëmë, edhe pse i kom 95% të rasteve të sukseshme, nuk të garantoj asë 1% sukses. Edhe i thëmë, kushdo që të garantën, i ikë prej tina, se rranë është aja punë, epiteti i të garantuarit në bidi qka i takon vetëm hyjut, vetëm Zotit, jo neve. Dhe më thënë, momentin që një njëri të garantën për diqka, aty në një qëllim i pasër nuk është në prapavi. Aj, mjeku po të abjen letrën, për të të nënshkryje dekën tone, kush që mune me të garantu? Mune i kom 35 certifikime në ndërkomtare dhe rritash. Mune mu i mi pasër dhe 200. Po funi-funit, prap, kush që une me të garantu aty? Une mu i vesh me të garantu që punën temë dhe të bëjnë mënyrën më të mirë të mundshme me aqësadi, me aqësamuj edhe me shumë dëshuri. E kuptoj ta një diskursin tëndë. Je shumë relax, shumë energji pozitive, shpërndan pozitivitet, mirë po në shoqënin tonë që ti e lindë i rritë dhe jemi lindë i rritë bashkë këtu, e dim që të ndryshosh komplet nga një andin i sukses shumë në krijimtari muzikore, të heqësh dorë, diçka që të gjithë e synojnë, dhe të bësh diçka tjetër, më së më thuj që nuk janë habit njerëzit, nuk kanë thonë, që kanë dohë dhe me këtë djallë, a u tranua që është. O, është e vërtet, që ndoshta dhe kanë mendu, po mu kërkush s'ma ka thonë kështu direkt. S'ta ka thonë dikush, po të kanë këqyrë pak si shtremt kështu. Po dhe nëse më kanë këqyrë për Resul, ajo është... Kur ju thoje këngëtarve ose artistave, po kur ju thoje këngëtarve dhe artistave, nuk bëjmë më muzikë, që ka thonë? Që kom thonë, nuk bëjmë më muzikë.
Unë jem të rreqë në mënyrë të kadashme që në kom pas nevoj me arë dherin qatë pikë që... As bashkë punëtorëve që kemë punu gjatë. So, në bashkë vitin e kalumë, ja kom borë një djallit, djallin një shoko tem, më lutë i thashtë veç dush me më pritë koma gjatë, edhe ja bona kangën në, i dur një kangë shumë e bukër, këtë në regullë. Edhe thashtë veç me qenë se jem i angazhu me këtë punë, edhe nëse me ndënë që më ta kry por ditër ditë nuk muj, po nëse për të ndimuj, atër të bëj, kangën nuk ka kur par problemi, edhe a ju da kur duhe dhe e bënë më kangën, nuk kanga shumë mirë, gjithë që kanë regullë. A je bënë njeri maj mirë për kur merësh me këtë bioenergi?